Pashëndetje. Ju ftoj të bëjmë një udhtim në zemër të kozmosit dhe të pafundësisë. Në këtë udhtim do të na shoqëroj një prej poetëve më mundjelar shqiptar, Lazgush Poradeci. Do të kalojmë në për disa cikle apo rrafte, të cilat janë zemra e qiellit, zemra e derit, zemra e jetës, zemra e përjetësisë, zemra e vdekjes. Në zemër të qiellit, ne do të ndalemi te imazhet që na sjellin poezitë: ylli, gjumi i shpirtit, gjua e zjarrit. Jo më kot ato janë së bashku dhe të lidhura bashkë, duke na krijuar kontraste të fuqishme ndjesish. Dhe që pikërisht janë këto kontraste të cilat do të krijojnë ekuilibrin apo harmoninë, një veçori kryesore në poezinë e Lazgush Poradecit. Le të shkojmë në poezinë Ylli. Del nga zemëra një yll, nuk e di nga vjen i shkreti, si kur djek për dhe mi pyll, si kur shkon për së për pjeti, si kur diqet për sëri, mund në fund në kraharuar, si kur spret nga qjell i ri, ylli jetës i pashuar. Si që shikojmë, cili është ky yll? Është pikërisht ylli ynë që e ka se cili prej nesh. Ylli ynë i fatit, ylli ynë i jetës, e cila është vazhdimisht në lëvizje, poshtë e lartë, në qiell apo në dhe, por që vendin, na thot poeti, e ka në kraharorin tonë. Pra, si që butre, kemi lëvizjet lartë e poshtë dhe lëvizjet të cilat futen në thellësi dhe që arrin në thellësi të trupit ton, ku ndodhet zemra jon, ku ndodhet shpirti ynë. Gjithashtu, poeti thotë, janë yll e mallë. Po cili është ky mall? Nuk është një mall konkret, është një mall abstrakt, është ai malli që na nxit frymëzimin e madh poetik. Është ky mall i cili lë gjurmë në qiell e në dhe dhe merr trajtat e dhimbjes e të përndritjes, pikërisht në rrëz të jetës, në rrëz të qiellit. Po a ka rrëz qielli? Sigurisht përmendjen tonë të kufizuar nuk ka. Po përmendjen e poetit, për sytë e poetit, ai ekziston. Dhe këtë rrëz të qiellit apo të jetës, ai e krijon për ne, për të gjetur një vend, një pikë mbështetje për meditimin tonë. E teksa jemi në rrëz të jetës, ne shijojmë gjumin e shpirtit, humbje në pafundësi, në errësirë, e cila shoqërohet me magjinë e pulitjes së syve tanë apo të pulitjes së yjeve. Pse është pikërisht errësira që na jep këtë ide të pafundësisë? Është shumë normale. Në dritën e diellit, ne na duket sikur gjehet fundi shumë kollaj. Ndërsa në errësirë, është pikërisht, është një lloj instikti, është një lloj nënvetdije jona, se pikërisht nga i hon i errët lindi Erosi, i cili krijoi jetën. Dhe këtu ne kemi një lëvizje lart e poshtë, nga thellësia e qiellit deri në thellësinë që prek fundin e liçerit. Për të kursyer fjalët e tepërta, Lazgushi, si një fëmijë i mrekulluar, i frymëzuar dhe plot imagjinat, luan me gramatikën, luan me emrin, me foljet, me mbiemra, dhe i bën si do ai për treguar që është ai zoti i gjuhës. Ndaj ne do të gjejmë në këtë poezi i haruar harimi, flirën dhe thellë, edhe rrallë, e dhemshur e yjeve për radhë. Vëre, pondez, kaq për radhë. Dihet që të gjitha prallat kanë brenda mister, por në këtë rast, pralla identifikohet apo njëjtësohet me natyrën, se natyra në vetvete ka mister. Dhe ndaj, ai Lazgushi ynë e quan prallë. Duket si kur Lazgushi e vëgishtin për para fytyrës dhe na drejtohet ne. Shhh,
shijoni magjinë e natyrës. Shijoni me heshtjen tuaj të thellë. Shijoni prallën, shijoni enigmën e jetës. Mësoni të mos bëni zhurmë derisa meditoni. Çojini mendjen te të gjitha honet e pafundësisë, nëse nesër doni që të zgjoheni si një yll që shndrit. Dhe pastaj na drejtohet ti zhuritu, sepse unë vetë jam zhuritur. Unë vetë po transmetoj këtë energji tek ju, dhe ju këtë energji duhet ta transmetoni tek të tjerët, duke u zhuritur. Mos keni frikë nga vdekja, mos keni frikë nga vetë sakrifikimi. Dhe menjëherë mendja na shkon te fjalët e Qiririt, i cili digjet, fjalët e Qiririt të Naimit, i cili thotë se është duke u ndjekur që të na bëjë ne të shohim më mirë, të ndihem më mirë. Gjuha e zjarrit. Le të shkojmë tek poezia. O gjuhë e shenjtëruar, o mall me shpirtin plot, o vetë ti me qiellit që fërfullon me flak, o diell i laftaruar, që ndrin si pikë lot, si pikë lot e ndritur, po ndrin në rrezet tuaj, po ndri e papandehur, po qaj pak e nga pak, sepse prej botës suaj kam betur ka qihuar. Është pikërisht pa fuqia njerëzore, për para gjuhës së shpirtit. Për ta kthyer këtë gjuhë në gjuhë të shkruar, është pa fuqia njerëzore për para përsosmërisë së natyrës. Ndaj gjuha e zjarrit na djeg, na dhem, na flet, na pret, na re, si kullim gjaku në zemër. Poeti dhe ne bashkë ndihemi të huaj, ndihemi mjaran, ndihemi plot dhimbje e dilema. Dhe për të shpëtuar nga kjo dilemë, duhet një hap i guximshëm. Pikërisht ta përqafojmë rrezikun, ta përqafojmë këtë flak, dhe ta mbajmë në duar, ta çikim atë, siç thotë dhe poeti. Gjuha shqipe nuk përmendet në këtë poezi, pavarësisht se gjithmonë teksti rre për tek gjuha shqipe. Por poetin do ta trajtojë në thojza një epitet metaforik që i bashkangjitet gjuhës, gjuhë e zjarrit. Dhe po të kujtojmë vargjet e Naimit, i cili thotë: "E ku shkruhen në kartë fjalët e gjuhës së zjarrit." Lezgushi e ka përcen foljen kur të shkruaj në kartë, por thot kur të kuptoj në kartë, sepse ai në estetikën e ti frymëzimi s'ka as formë dhe as trajt. Është kjo mjegulla apo reja ku ne qëndrojmë në udhëtimet e ti qiellore. Tani, udhëtimi ynë do të kaloj nga zemra e qiellit në zemrën e dherit, pikërisht te pylli vishtarak, në këmbë të cilit ka filluar dremitjen liçeni ynë, teksa perëndon ylli i dritës. Tash poeti na ul pran vetes dhe na thot: "Shihni me sytë e mi. Ju që jeni kaq indiferent ndaj madhështisë së natyrës. Koha sjell ndryshimin. Imazhi është në lëvizje. Gjithçka ndodh pikërisht para syve tanë, nga përflakja e liçenit prej perëndimit të diellit deri te ardhja e terit dhe deri tek zicëllima e yjeve në qiell." E pra, kjo është një cilësi e veçantë e poezisë së Lezgushit. Ai sa herë e përshkruan liçenin e tij, e merr e rimerr, po asnjëherë në të njëjtën trajt, asnjëherë në të njëjtën formë, duke i treguar po aq i përsosur sa dhe natyra.
përfiturojnë e veten tuaj kur keni qëndruar buzdetit ose liçenit dhe keni parë perëndimin. Asnjëherë një ditë nuk është si tjetra. Lëzgushi mundohet të dalloj nuanca nga më të ndryshme dhe prandaj ne asnjëherë nuk mërzitemi nga përsëritja e kësaj teme në të gjithë, pothuajse në të gjitha poezitë e tij. Zemra e liçerit. Këtë e zbulojmë tek e vërejmë në mes të ditës. Pra tani jemi në një situatë tjetër. Gjithçka është qetësi. Duket sikur liçeni dhe në mes të ditës është duke fjetur, po pa pritmas, në zemër të ti, në mes të ti, hapet një gjeratore. Pra nuk kemi më lëvizjen lartë e posha të lëvizjet tepër të fuqishme, por kemi një lëvizje rrethore. A nuk është jeta jonë aq e qetë në momentet caktuara, të duket sikur je në një monotoni dhe pa pritmas, të ndodh një e papritur, që vë në sprovë shpirtin ton luftara. Po si mund ta gjejmë kuptimin e asaj drite që buqet? Vini re, drita s'ka z, përshqisa tona të kufizuara, por jo përshqisën artistike të poetit. Ai e nxjerr atë z nga thellësia e fshehtësisë dhe e misterit. Le të ndalemi dhe në një këndvështrim tjetër të dritë fshehtësie. Rrezën e kësaj drite, poeti e zbulon brenda shpirtit të vet dhe përsëri kemi një pamje që ka një lëvizje të ngadalt. Kjo dritë, si projektor prej shpirtit të poetit, fillon dhe na zbulon një nga një dukuri të ndryshme natyrore. Por le t'i lexojmë këto vargje. O gremin, o fusha plajash, o shkëmbonj, o brigje t'art, o ju qi e shkretëtirash, tej për tej, aq të këqyrshmë. Ti përflake mëngjezore, har gylberi i shtatë ngjyrshmë, bot ysh, bot honash, bot diesh, me gjitë zjarë. E pra, lëzgushi ynë nuk ka nevojë për teleskop. Ai e ka syrin e tij teleskop për të zbuluar edhe për te galaktikës son galaktika të tjera. Ndaj, nga njësi i një bote, ai kalon në shumësin. Bot yjesh, bot hënash, bot tijesh. Pa pritmas, ky poet Zot prej Olimpit të tij mbi re sheh vendlindjen e vet dhe i këndon përmes rapsodisë popullore duke e rënë telave. Ke liri, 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 rofsh e lira Shqipëri dhe dalon prej andej flamurin ku që zi në dorën e Ismail Qemalit, që nga lartë kundizën red vjen urimi i poetit Zot, rofsh moj Shqipëri për jetë. Nga vargu metafizik e filozofik, kalojmë në vargun patriotik fare natyrshëm. Le të shohim disa vargje nga poezia Çumbush Mali. Çu zbardh male, çu zbardh, nga çdo anë, se ç'na ardh, shqiptarët gu në bardh, se ç'na ardh, pal, pal, duke rutulluar mal, kush më këmb e kush më kal. Pra, kemi një kombinim tepër të bukur, të imazhit të bardh me tingujt e festës dhe me trokollimin e kuajve, të cilat tani le të zbresim nga imazhet kozmike e qiellore në zemër të jetës, në mes të fushave me erë trëndelin, ku kënga e poetit me ritmin figuracionin e poezisë popullore. Malli dhe dashuria në këtë cikël dalin në dy variante, konkrete dhe metafizike. Fillimisht jemi ulur mu përballë shtëpisë së fëmijërisë së poetit, i cili është duke vajtuar për mallin e largët, për dashurinë e parë, kur ai ishte zogu që çukiste në çdo burbuqe dhe që tani vajton dashurinë e vashës së parë
që ai dashuroi. Por ishte një zjarr i mitur, ishte mall i mitur, se pikovi lot i parë po si vesë dashurie. Vesa që na tregon edhe ajo miturinë, një kohë shkuar, dhe do të shohim se tjetër është mënyra e të kënduarit, të dashurisë dhe të mallit në kur poeti kujton kohën e fëmijërisë dhe në një mënyrë tjetër i këndohet dashurisë dhe mallit dhe dhimbjes për të në moshën e rritur. Poeti shastiset nga ndjesia dhe nga bukuria e vashës. Në poezinë Erë Trëndelin, ai u thot atyre: "Ju shoqe të kohës mitare, mikesha motriçka pa faj, është koha e virginitetit, është koha kur sa po kanë çelur gonxhet e para të dashurisë." Dhe Lazgushi tani i thot motriçka sepse ato janë vogla, por do t'i trasi vashës së zemrës edhe motër, një gjë që e gjejmë edhe në poezinë popullore. Ja dhe disa vargje. Haj, flutur e zënë me duar, një flutur si cila prej jush, më la në gishtrin duke shkuar, plurin, qëndrin, por si prush. Mendoni çfarë imazhi na sjell Lazgushi, duke si kur ne i shohim duart e ti, i ndjejmë aromën, shohim pikërisht këtë pluhur që ka mbetur prej viteve në pëllëmbët e duarve të ti. Lam të mira, na vjen në disa variante të lasgushit, por kuptimi mbetet i njëjtë. Ai përsos vetëm formën. Kjo lam të mirë nuk është se ka të bëjë se ai pundahet nga një person konkret, si që jemi mësuar shpesh ta lexojmë apo të na ndodhi në jetë. Është një lam të mirë e cila ka lidhje me kujtimet. Poeti i thot lam të mirë kujtimeve të tia, me një breng hije mbi sy, det një sumbull lot. Dhe, ju lutem, vini re, se si zvoglohet forma nga det në një pik lot. Por ama, kemi një zmadhim të jashtëzakonshëm, dhimbja që bëhet sa një det. Ky lloj kontrasti, i cili sjell harmoni në poezinë e Lazgushit, është një nga veçoritë specifike lazgushiane. Papritmas vini në lëvizje imagjinate, një peizazh idilik na del përpara. Jemi në zemër të jetës, teksa ulemi afër një mulliri, të fshehur pas një peme, dhe prigjojmë vashën dhe trimin që vjen aty. Imazhet tona mund të frymëzohen edhe nga baladat apo prallat popullore shqiptare për këtë peisazh. Por vajza e Lazgushit është shumë interesante, sepse ajo është vajzë moderne që rebelohet. Bota thot ato që thot, gojë madhe, fjalkot, do të dalë përgjithmonë, ta prish e ta shkretoj zakon. Vini re këtë koncept te për të moderuar që jetë në poezin e ti Lazgush Boradeci. Por prej këtu, poeti do të na çojë në një mjedis më të mistershëm. Ai do të këndojë tashmë dashurisë jo si mall e breng e shkuar, plot muzikalitet, hojna e rima, por si thellësi e mister që ta jep veç mosha e rritur. Këndimi yt o vash ta shqipikoj për dhe, ta ndije si dhe mshurohet më një magji të re. Shh, ju tash mund të shihni krejt atë që ka është magji mister, ardhja e njeriu të bukur, e njeriu të dashur. Përfiturojeni vetë, me sa pa durim prisni ardhjen e vajzës apo të djalit që ju dashuroni. Ju jeni vendosur në një pikë dhe ajo po vjen
galar, derisa afrohet, afrohet, ti shesh shkëlqimin e syve, i ndjen dhe aromën, i ndjen dhe frymën njeriu tënd të dashur. Ulemi pranë poetit për ta parë këtë bukuri. Po le t'i lexojmë disa nga këto vargje. Po vjen që prej së largu, magji plote e dal nga dal. Ti po vjen që prej së largu, duke shkitur milëndina, në në thëmbër zate tua, përgëzohet trëndelina, shtrihet luleja mitare e zëmbakut që tu fal, e si shkon me hap të matur, më pushton një dhëm shuri, do të tretem, të kullohem në kalim të këmbës sate. Poeti e kërkon vetë heshtjen, vdekjen, i mrekulluar nga paqja absolute ku shkrihet bukuria e femrës me bukurinë e natyrës. Vasha shket është një imazh që mund të realizoj me mjetet e teknologjisë duke e regjistruar si imazh. Por, ne nuk kemi nevojë. Fjala e poetit ta jep këtë imazh shumë më të gjatë. Shumë më të gjatë atë shkarjen e hecjes së lehtë të vashës mbi lëndinë. Dhimbja e poetit nuk shkaktohet nga varësia e dashurisë për vashën. Poeti nuk është një lypsar dashurie, poeti është një autoritet, sepse ai ka një shqis tjetër që nuk e kemi ne atë shqisën artistike, me të cilën mrekullohet nga bukuria estetike, njerëzore dhe natyrore. Dashuria është shumë e rëndësishme në krimtarinë e Lazgushit. Ai vetë e shprehur, unë besoj në dashurinë. Më shumë më ka tronditur në jetë dashuria. Më shumë më ka gëzuar në jetë dashuria. Tani, do t'ju lutesha shumë të përqëndroni vështrimin tuaj vetëm të një dorë vashë dhe vashën ta lini në hije. Dora jote ledhatarja është e zbet si qiri. Dora jote ledhatarja lëshon dritën e dëborës. Se me lëndë magjistare u pat bërë tuli saj, tuli saj u pat gatuar me vaj ere e brum dylli, i dha hëna pah të ndezur, plur tar t'i fali ylli, e kështu mu duk hir plote, haj, o dor e vashës, haj. Pra, këtu kemi të bëjmë me një poezi të mirëfillt metafizike, që do të thotë, ku kemi përzierjen e pasionit me mendimin, e ndjenjës me arsyetimin, e shkencës me misterin, dhe mbeten të hapura pyetjet për të panjohurat e gjërave në botë. Poeti futet tek lënda, lënda prej së cilës u krijua dhe trupi njerëzor, dhe ku kanë marrë pjesë të gjitha elementet, elementet kozmike me elementet toksore për ta krijuar këtë trup, për ta krijuar këtë bukuri. Dhe është kjo dorë me 5 fasha apo gishtrin, kjo dorë e njëtësuar me zemrën, e cila krijon prekjen, ledhatim, por pak të prekje, a nuk do të ishte ky trup i vdekur? Pak të prekje, a nuk do të ishte dashuria e vdekur? Dhe pikërisht, Lazgushi në poezinë e tij dhe në disa poezi të tjera do të nënvizoj rëndësinë e madhe të dashurisë fizike të harmonizuar me dashurinë shpirtërore. E njëjta ide do të dali dhe të vargu i por si burbuq i trëndafilit, vështrimi im që më sungin. Pra,
poeti nuk mund të kënaqet vetëm me vështrimin e tij. Ai kërkon më shumë, ndjesitë fizike të trupit, lulëzimin e tij, të gjitha ndryshimet që ndodhin në fizik kur njeriu dashuron. Ja pra, se si shprehet ai. Tashi, burbuq e buzës sate, i rriti gjëndërat sërish. Ajo zulëng prej lule shtrydhjesh dhe skuq me zjarë prej kulumbrish. Më përvëllon buzë e zhuritur, drejt mu në fund të gjirit tim, pa dhemshurisht e duke vuar prej shpirtit tënë kure thëthi. Pra, Erosi në këto vargje jepet në kulmin e zjarrit të vet. Dashuria për vashën e zemrës jepet me kontraste të thella ndjesish. Edhe këtu gjejmë lëvizjen lart e poshtë, mes për mes në thellësi. Duke rënë prej së lartash, po si pikë zemberate, ti përshkohet për së felli bukurisë së qenjes sate, ti përshkohet mes për mezi dlirtësisë së shpirtit. Tani, le të kalojmë në zemër të përjetësisë, ku kemi njohjen absolute të Zotit si krijues i gjithësisë. Koha, ku ndodh veprimi poetik, është një e tashme, ndaj foljet në telazgushi nuk ndryshojnë. Folja jam ngelet në të gjitha kohët njësoj. Jam sot, jam vjet, jam mot, jam përgjithnjë. Hapësira ka tre përmasa: trupi, shpirti, zemra. Shkrirja njeriu me Zotin ndodh për shkak të brendësisë dhe të jashtësisë. Në këtë rast kemi lëvizjen brenda dhe jashtë. Qenia që ndodhet brenda kësaj gjithësie dhe përjetësie, njëkohësisht është dhe jashtë saj. Kjo krijon ekuilibrin, kjo krijon harmoninë e botës, harmoninë e jetës, dhe pikërisht kjo e krijon dhe harmoninë e poezisë së Lazgushit. Rruga që çon drejt njohjes është një shtek bashkim e tij. Në varësi të vendit ku ne ndodhemi, ne përjetojmë dhe pasojën e kësaj. Në qiell që mendjen ta qiellson, në diell që mendjen ta diellson, në botë që mendjen ta botëson. Pra ti kupton, ah, pra ti s'kupton tashi. Kjo klidhm, ah, del vetvetiu nga shpirti i poetit, përfitirojeni veten, jeni në një lartësi të jashtëzakonshme, jeni në majtë një mali, poshtë janë honet, përpara ju shtrihet madhështia e natyrës. Ndjejmë frikë nga kjo madhështi e përsosur, dhe pikërisht kjo është ajo e bukura, estetike e natyrës, dhe pikërisht kjo bukuri e lavdashme shprehet kaq bukur dhe në art, në poezi, në pikturë, në muzikë, e në këtë rast në poezinë e Lazgushit. Ai le të shkojmë nga zemra e përjetësisë në zemrën e vdekjes. Dhe do të gjendemi papritur në një rreth rrotullim ciklik, ku do të gjejmë jetë e vdekje përqafuar, rrjedh si vargu i pambaruar. Është ky refren, i cili do të përsëritet si një rregull në një rondel, nga dy vargjet e para, në dy vargjet e fundit të strofës së dytë dhe në vargun e fundit të strofës së tretë. Dhe ne gjendemi papritur me vdekje të përqafuar. Por, që kuptim do të kishte jeta jonë pa këtë vdekje? A do të ekzistonte jeta pa vdekjen? A do të ekzistonte gëzimi pa idhërimin? A do të lindim njerëz të rinj nëse nuk do të vdisnim? Dhe nëse gjithë qenjet e gjalla
nuk do të kalonin në për këtë cikël jetësor. A nuk jetojmë ne të përqafuar me njerëzit e dashur të cilët i kemi humbur? E pra, laskushi na fton në një valla, si që lidha i fjalët me lisa e tyre, jetë e vdekje mes për mes. Ashtu lidhemi dhe ne, krah për krah, me njëri tjetrin, të vdekur e të gjallë, duke hedhur vallën e jetës, vallën e vdekjes e si rjedhim, duke hedhur të gjithë vallën e përjetësisë. Udhëtimi ton po i vjen fundi. Dhe i vjen fundi me rrëfimin që na bën poeti. Kush ma njohu dhe më shurin? Poeti do të na prezantohet në fund fare, si bir i vendit të Zotit. Fati ka vendosur se ai do të jetë biri i nënës apo i babait të tij. Ndaj, kuptimi i përvoluar i djeg në shpirt. Jeta është kupa me helm dhe me gaz, por ai nuk është vetëm në dorë të jetës, por dhe në dorë të vetvetes, kur thotë se në prush mu pat kalitu thelb i zemërës. Dashuria për jetën të lazgushi do të jetë më e madhe se frika nga vështirësit, më e madhe se frika nga dhimbjet, më e fortë se ndjenja e dëmshurisë. Prandaj ai do të thotë: kush ma njohu dëmshurinë, s'pa ti njohur kurrë gjë. Lazgushi, si asnjë poet tjetër shqiptar, e ngriti misionin poetik në kulmin aftësive krijuese të njerëzit, duke e barazuar poetin me Zotin. Gjatë kohës së diktaturës, ai refuzoi të shkruante vargje sipas metodës së realizmit socialist. Lazgushi ishte nga ata shkrimtar, i cili mbeti besnik deri në fund të jetës, ides për lirinë, liri në shprehje, liri në mendim, liri në gjuhë, liri në drejtshkrim. Ndajemi këtu me dëshirën për t'i u rikthyer prapë këtij udhtimi dhe për të zbuluar gjëra të reja, aq i thellë është pusi lazgushian.